Rimëkëmbja ekonomike pas pandemisë në Shqipëri parashikohet të frenohet. Çmimet e larta ndikuar nga pasiguritë e luftës në Ukrainë do të ulin konsumin nga familjet dhe do të rrisin kostot e biznesit. Parashikimi vjen nga Banka Botërore në raportin për Ballkanin Perëndimor, Manovrim mes krizash, që u publikua sot. Sipas skenarit bazë të bankës, rritja ekonomike pritet të ngadalësohet në 3.2%. Institucioni financiar ndërkombëtar këtë e mbështet në supozimin se faza më kritike e krizës do të arritë të zbutet në 3 mujorin e 2 të vitit, edhe nëse efektet e sankcioneve vazhdojnë gjatë gjithë 2022-shit, madje edhe në vitin që vjen. Megjithëse në rast se kriza në Ukrainë zgjat, Banka Botërore thotë se mund të ndikojë në ekonominë shqiptare përmes disa kanaleve të transmetimit. Goditjet kryesisht pritet të vinë nga çmimet e larta, veçanërisht të naftës dhe drithrave. Kjo pasi Rusia dhe Ukraina janë prodhues dhe eksportues shumë të rëndësishëm të disa mallrave me rëndësi etike për shqiptarët, përfshirë drithrat. Ndërkohë çmimet e larta të energjisë pritet të çojnë në rritje të mëtejshme të çmimeve tek mallrat e tjerë të shportës së konsumit. Parashikimi për inflacionin ka ndryshuar nga 3% që ishte parashikuar para konfliktit. Banka Botërore pret që ai të përshpejtohet në rreth 5% për vitin 2022. Borxhi publik pritet të stabilizohet në 73.9% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë Banka Botërore parashikon përkeqësim të hapësirës fiskale sipas një skenari negativ, ku lufta vazhdon për një periudhë të zgjatur, duke çuar në ngadalësim të mëtejshëm të rritjes ekonomike të Bashkimit Evropian. Pasojë e saj do të jetë rënja eksporteve shqiptare drejt partnerëve më të rëndësishëm tregtar. Banka Botërore në këtë rast i sugjeron qeverisë të shkurtojë shpenzimet kapitale për të parandaluar një rritje të raportit të borxhit ndaj prodhimit të brendshëm bruto. Institucioni financiar ndërkombëtar gjithashtu vlerëson rrezikun e lartë që mund të vijë nga kursi i këmbimit dhe norma interesit. Kjo pasi Shqipëria po mbështetet gjithnjë më tepër në burimet e jashtme të financimit. Banka Botërore vlerëson si prioritet e kyç nevojën për të rritur mbledhjen e të ardhurave dhe për të realizuar konsolidimin fiskal, duke mundësuar në të njëjtën kohë kryerjen e shpenzimeve të konsiderueshme që forcojnë rritjen ekonomike. Rritja ekonomike parashikohet të përshpejtohet në 3.5% në periudha fatmesme, ndërsa konsumi privat të kthehet në faktor kryesor shtytës për rritjen e prodhimit të brendshëm bruto. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.